O përshëndetje miq të dashur. O Mërdhina të prit. O Mërdhina të prit o vlla Bedri Hamzën, formulën e Bedri Hamzës. Ta shikojmë, ju lutem, prit që po më një kvadrat dru, sa shka më bëhet o vlla. Qëre, shtakat e dhëmve, qëre. O Mërdhina, o Bedri Hamza, kryeministri i ardhshëm mas Albin Kurtit. Na ke llogarit senet keq o burr. O Mërdhina, ftoft, që qam, qam keshti me vesh, të atë punës. Të mënu si po vinë shumë, shumë dru, tash i palaj ka një Allah. Po që? Ja. A keni formulë tjetër o burr? Se një me jena lazëm për dru. Të ka përsim këtë dimën se që sa uji, miq, ju përshëndes, e inshallah të pitni edhe ju sikur unë, pej Bedri Hamzës. Respekt.